Ai zotë që neve nga ka ngarkuar që të falem namaz 5 kohë në ditë, neve nga ka ngarkuar që të agjerojmë një muaj në vetë, po njëti zotë është nga ka ngarkuar që nëse i plotësojmë kushtet e dhënjes së zakatit, të i përgjigjemi atij nëpërmes shprehjes së bujarisë dhe solidaritetit tonë. Ka disa gjëra të Fitër Bajramit që njihen në të gjithë botën. Një nga këto është edhe bamirësia apo dhënia e zakatit, e cila është edhe një nga 5 shtyllat e fesë islame. Profesori i jurisprudencës islame, Driton Arifi, në një intervistë për Arbre Shenfo, ka folur mbi rëndësinë e dhënjes së zakatit. Një shtyllë e islamit, kondit e islamit, që në rang listën e shtyllave të islamit qëndron e treta, pra shahadeti, dëshmia që me të hyjmë në islam është e para, namazi si shtyllë dytë, pastaj pas namazit vije zekati. E çfarë është kjo shtyllë e islamit, ose shtyllë e tretë e islamit që ne po e quajmë zekat? Është marrja një pjesë të pasurisë të caktuar, ose ndarje e një hise të caktuar të pasurisë nga njerëz dhe kategori të caktuara, të cilat do duhet ju destinoheshin po ashtu kategorive të caktuara. Dhe zekat në kuptimin më thelpsor të fjalës, në atë që ne e quajmë etimologji shkencore, do në të thotë edhe pastrim, cilëtërsim, sepse njeriu gjatë punës së tij, gjatë përpjekjes për të fituar pasuri, rëndom mund edhe të fitoj pasurinë e tij disi në formë që ka ndoshta edhe frikë në dronë që ka mujtë me ju infiltruo ndo një para brenda llogarive të tij që s'është krejt e pastër, vije zekati që thelb të vetën e ka pastrimin, fillimisht të shpirtit të zekatdhënësit, të muslimanit nga sëmundja e kopracisë, sepse kopracia me plot kuptimin e fjalës është sëmundje, dhe veç duke trajtuar kësisoj mund të shërojmë problemet e njerëzve që kanë nevoja, domethënë ekstreme të gjendjes së rënduar financiare. Pastaj e pastron edhe shpirtin nga ndjenja e individualizmit. Pra, duke dhënë zekatin, njeriu tregon se është njeri dhe është qenie humane, ndjen dhimbje për të tjerët, bashkë ndjen nevojat e të tjerëve, nuk krijon një komodzon për të thënë se unë kam arritur këtë pasuri me djersën time dhe këtë shpenzoj ku unë të dua dhe unë nuk shaj kokën për asnjë njeri që të ndihmoj. Profesor Arifi shpjegoj se si pas librit të shenjë të Kuranit janë të përcaktuara kategorit për të cilat është i destinuar zekati. Ne u adhëm zekatin janë gjithashtu të përcaktuara. Ma dje përcaktimin e tyre, Zoti Madhërishëm ka bërë vetë në librin e ti fisnik, ku në një citat kuranor ka thënë aje, me të vërtet zekati, sadakat e detyrueshme, u jepen të varfërve, të gjorve, pastaj punonjësve në sektorin e mbledhjes dhe inkasimit të zekatit, pastaj për përfitimin e zemrave, në larjen ose kryerjen e borxheve të atyre njerëzve që janë të mbytur në borxhe, në lirimin e robërve, në rrugën e Allahut, dhe udhëtarit që kanë mbetur pa para në rrugë. Këto tetë fondacione janë të përcaktuara nga Zoti i Madhërisht. Dhe përcaktimi i tyre është i natyrës strikte obligative. Arifi shpjegon se kur Bashkësia Islame e Kosovës kërkon që të orientohen dhe të destinohen parat e zekatit dhe të sadakatul fitrit në fondacionet e saj, nuk e bën për të treguar se të gjitha janë për të plotësuar nevojat e tyre. Sipas tij, Biku e bën këtë gjë me kompetencë që t'i drejtojë ato nëpër adresat e duhura të përcaktuara nga Zoti. Një ndërto duke qenë edhe institucionet e tyre fetare, por që janë edhe sektori humanizme që quhet organizata Bereqeti. Që si që tha profesor Arifi, dora e saj e zgjatur ka arritur pothuajse te secila familje në nevoj, anë e kënd Kosovës, dhe jo vetëm. Po ashtu, a i shpjegoj që në pasurin tënde që e ke fituar me djersën tënde, është një pjesë e asaj që mbetet hisa e drejt e shtresës e skamnorve. Në pasurin tane që e ke fitu me djersën tane, po është një pjesë e saj që mbetet hise e drejt e shtresës së skamnorve. Kështu, kur humanizmi kalon në shkallën e detyrës obligative, shtresat përfituese nga zekati pastaj zgjerohen. Dhe thënë më mirë, mirçenia shoqërore, ajo financiare, ekonomike, në thelb të saj,
është pastaj në fokus të politikave zhvillumore të një vendit, edhe të një komunitet musliman, në mënyrë që asë një antari këti komunitetit mos mbetet që në fakt ka ndonjë brengën, se ndonjë halë, ose një telashtet të natyres financiare. Sa i përket kohës kur duhet të jepet zekati, profesor Arifi theksoj se zekati është një obligim vjetor i pastrimit të pasurisë. Zekati është një obligim vjetor i pastrimit të pasurisë. Kur themi obligim vjetor, kemi për qëllim që në qoftë se dikush ka hyrë në kuadër të njerëzve të pasur, ta zëm që në llogarinë e tij ka afërsisht 5.800 euro sot, nëse deshifrojmë atë vlerën e 91 gram ari, sa është limiti minimal i zekat dhënjes, në vlerë të saj, do më thonë, mund të nxjerrim një shumë afër 6.000 euro. Dhe kushdo që i ka sot 6.000 euro në llogarinë e tij, që ky person hynë në kuadër të zekat dhënësve, mirë po zekatin s'duhet t'a jep me njëherë se t'i bën këtë shumë të parave, se duhet të pres një vit t'i kaloj kjo pasuri duke i qëndruar në llogarinë e tij, dhe pas një vite ai ka menxhir zekatin në fakt për shtresat e lartë përmendura më herët. Arif i bëri të ditur se çështja e zekatit është një përqindje simbolike, 2.5%. Edhe pse është simbolike, po të nxirrej me kujdes, me fisnikri, me përkushtim, natyrisht që besoj që nuk do të mbetej asnjë shtresë e shoqërisë që do të ishte keq për nevojat spaku elementare. Zekati nuk është fondi që krijon jetë luksoze për shtresat caktuara, por ofron zgjidhje për njerëzit që s'kan shpinë dhe krah të ofrojnë zgjidhje për jetën dhe veten e tyre. Pos parave, njerëzit si formë të zekatit japin edhe të mbjellura, arin, argjendin, mallra tregtare, të ardhura nga apartamentet, qirot, banesat, fabrikat, ashtu si qepet edhe në krer të kafshëve të butë. Sikur për ta orientuar sadakatul fitrin në një kategoritë njerëzve që në fakt nuk do të mund të gëzonin festen, duke qenë se kushtet e tyre minimale ja pamundsojnë që të kanë mundësi që të blejnë ushqime të këndshme ose që të gëzojnë rrobat sikur pjesë të tjera të shoqërisë kështu me radhë. Vje dora zgjatur e të tjerëve, e muslimanëve në fakt që mund të jenë të pasur, dhe ata në fakt pastaj tregojnë atë solidaritetin e tyre social, tregojnë që bashkë ndjejnë nevojat me antarë tjerë të shoqërisë. Prapse prapë, edhe këto natyrisht se duhet ta themi që po e njëjta bashkësi islame që bën menaxhimin, distribuimin dhe orientimin e fondacionit të mbledhur të zekatit të kështresat e përcaktuara nga Zoti i Madhërisëm, edhe për sadakatul fitrin, po të njëjtin mision dhe të njëjtin detyrë kryen, sepse njerëzit e thirrur të këtij institucioni kanë kapacitetet e tyre edhe intelektuale, edhe kredon e tyre morale dhe fetare për të bërë shpërndarjen pastaj në vendet e duhura. Natyrisht se me prioritet mbesin institucionet tona arsimore fetare, pa ndihmën e sadakatul fitrit dhe zekatit të popullit që ndoshta do të pamundsojë edhe zhvillimi i një jete fetare të mirëfill, por që nuk janë këto të vetmet që orientohen sadakatul fitrit dhe zekatit të këto pastaj. Edhe natyrisht që asë nuk ka nevojë të jepet para kohë, e asë nuk lejohet të shtyhet të vënohet. Po sikur se qërës lejohet që ta shtyjmë ta zëmë namazën e drekës kur të hynë koha, që ta lejmë ta falim pas kohës të ikinis ose ikinim pas akshamit, po njën të i mëkat është në qovë se e prolongojmë ose shtyjmë dhe një në zekatit pas përmbushës së vitit hënor zekator. Për dalim nga zekatit, cili është një obligim vjetor, sadakatul fitri është obligim ekskluziv i muajit Ramazanit, i cili ashtu nxirret në pjesën e fundme të Ramazanit. Edhe vitrat i drejtohen po të njëjtave kategori të cilat ju drejtohet zekati. Ndërkaq për shumën e vitrave, profesor Arifi bën të ditur se duhet të jetë aq e lartë sa një i varfër të mund të ushqehet brenda një dite. Kur standardi dhe kushtet tona kanë qenë pak më të lira, natyrisht ka filluar minimalja me 2 euro, 2, 3, 5, 10, ndërsa tashmë ky 2 euro që është eliminuar për shkak se një ushqim ditor me 2 euro, nuk e di, po me sa po shohim edhe po e kuptojmë, është e vështirë që mund të ushqehet një varfër me 2 euro. Madje edhe me 3 euro, në fakt është e vështirë të bëhet një gjë e tillë. Më dhën për vitra lidhet me gatishmërinë dhe bujarinë e zekatdhënësit ose agjëruesit.
Për fund, a i pati një mesaj për të gjithë agjeruesit që kanë dëshirë të japin zekatin. Po besoj që se cili agjerues në dijet i lumtur që Zoti i Madhërisht ka mundësuar në përmes ibadeteve, adhurimeve të këti muaj, që të shlyen mëkatet e tij, të shkarkohet nga jo energji negative që është akumuluar në shpirtin e tij për muaj të tërë. Dhe këtë lumturi dhe këtë ngazlim që është racional dhe i arsyeshëm, besoj që do të duhet ta gjente si shtytës që ai pastaj ta zgjeroj edhe atë kornizën e ibadeteve dhe adhurimeve që kryen. Kur thëmë ta zgjeroj, pra të mos mjaftohet të, të thot, o Zot, me qenë se ti më fale në përmes agjerimit tim, në përmes namazit, une zekatin e kam bërq, po do të alon mbas anash. Sepse një qëndrim diferencuos i til, nuk fletë për sinceritet të raporteve me Zotin tonë. Pra, a i Zot që neve na kanë ngarkuar që të falem namaz 5 kohë në ditë, neve na kanë ngarkuar që të agjerojmë një muaj në vetë, po e njëti Zot është që na ka ngarkuar që nëse i plotësojmë kushtet e dhënjes së zekatit, kemi pasuri pra, të i përgjigjemi atij nëpërmes shprehjes së bujarisë dhe solidaritetit tonë. Dhe këtë kërkesë me qenë se se ka lënë natyrës sugjeruese, por e ka ngritë në shkallën e detyrës dhe të obligimit, atëherë besoj që secili agjerues duhet ta marrë në këtë nivel këtë urdhër. Dhe të thotë se unë me lejen e Zotit madh kam me dhënë zekatin, kam me dhënë sadakatul fitrin, sepse në fakt është një premtim i dhënë nga pejgamberi alayhisalatu wassalam, ma naqasa malu abdin min sadaka. Nuk është munguar, nuk është mangësuar, nuk është paksuar pasuria e asnjë njeriu nga dhënja e sadakas dhe lëmushës. Pra ne kemi garancion se do të na shumohet pasuria jonë nëse kemi dhënë. Dhe sot besoj se cilin njeri duhet ta kuptoj mesajnë e qartë se jetojmë në një jetë që ndoshta dynjallëku jonë, atraktiviteti, shpejtësia e ngjarjeve që po mbërthehemi prej tyre në jetën tonë, na bën nga njerë që të harrojmë gjendjen e shtresave të caktuara të shoqërisë që ka nevojë për neve. Dhe ky muaj na rikthen pak në petkun atyre njerëzve që vuajnë pra nga uria, sepse edhe ne e kemi këtë dozë të vujtjes, dhe në qovë se për një muaj ditë resht, ne po hymë në një shkollë të mirë të trajnimit të rregullt për ta provuar urinë në lëkurën tonë, besoj që në fund të këti muajt dalëm më zemërbujar dhe i përgjigjemi Zotit edhe në përmes dhanjës së sadakatul fitrit. Dhe ne i ftojmë të gjithë besimtarët që t'i përgjigjen pozitivisht kësaj thirrje, sepse në fakt është thirrje jo për t'i shterë pasuritë e tyre, po për t'i shumëfishuar pasuritë e tyre, për t'i begatuar sofrat e tyre dhe për t'i ruajtur Zoti e vladet e tyre. Një lutje e një njeriu që t'i ke zgjatur dorën e ndihmës për të, për ty ndoshta është më me vlerë se sa tër pasuria që e ke. Dhe në lutjet e tyre ne i lakmojmë shumë, kemi aspirata që të jem pjesë e lutjeve të njerëzve që janë në nevoj, dhe besoj që bamirësit adresen e duhur që të orientojnë sadakatul fitrit në përmes bashkësi islame dhe pastaj ajo të orientojnë tek adresat e duhura, besoj që e kanë zjedhu rrugën e duhur dhe mendoj që me lejnë Allah të madhërshëm Zoti do t'i bekoj familjet e tyre, do t'i bekoj evlatet e tyre me lejnë e Zotit.